Arsimi merë për familjet e reja që rregun e shpenzimeve madje më shumë se për të ushqyer dhe strehuar. Sipas statistikave, familjet me krye familjare deri në 24 vjeç çuan për arsim 25.1% të shpenzimeve. Në krahasim me një vit më parë, shpenzimet për arsim janë rritur me 2.3 herë për familjet në moshë të re. Shtimi i shpenzimeve për arsim ka ardhur teksa tarifat për të u rritën me gati 15%, ndërkohë që kanë rritur shpenzimet për arsim, familjet e reja kanë ulur ato për ushqim dhe strehim, të cilat në strukturën e shpenzimeve të tyre zinin peshën kryesore. Këtë e pohojnë edhe të rinjt, por edhe mosha më e rritur, të cilët ndër të tjera shtojnë faktin se edhe pse prioriteti i të rinjve është studimi, sërish mundësitë në Shqipëri janë të pakta. Unë kam përshtypjen që sistemi arsimor këtu në Shqipëri ka probleme. Ka probleme që nuk janë të thjeshta. Të rinjt kanë dëshirë të arsimojnë, kështu që nuk mund të thuhet që është problemi i të rinjve. Ky është një problem kompleks. Në kokë të së cilit është, unë nuk duhet të vej gjishtë, në kush e ka fa i menaxhimit, kjo është. Duhet të regulohet. Aq mirë bani sa ai s'ka ku të vej. Për e ardhmë ajo do e keni përpara. Ezi sa më shumë të studioni për të mirën e ju dhe për të mirën e vendit. Shqipëri besoj se shumë pak kjo pjesë, pasi pjesa më studentëve të mirë kanë dalë nga shërsa të thjeshta me pak shpenzime. Dhe nuk janë këto që shpenzimi më i madh për shembull është në universitete private, njëra tjetër, ndërkohë që studentët më të mirë kanë dalë gjithmonë nga shkollat publike, aty jo do të mos kërkohet pasuria e madhe apo shpenzimet e mëdha. Ndërkohë familjet e reja kanë ulur shpenzimet edhe për strehim. Shpenzimet për banesë zinin në 2017 në rreth 21.5% të totalit të shpenzimeve, nga 24.8% që ishin gjatë 2016-s. Në total, këto tre grupe arsimi, strehimi dhe ushqimi kanë një peshë totale në strukturën e shpenzimeve të tyre prej 69%. Shpenzimet për argëtim kanë pasur një rënje të lehtë në krahasim me një vit më parë.